bantu gabua sa umundu antë dy. Edhe male ti kishim shty. Të vëfaj, as ty, as vetës, janë kjesht, në s'ka të jetës. Nuk i bëmbal njeri, nuk i bëmbal asun asti. Ma par, ishim dhe jetë ju dhe taj. Nuk e gjetë më bëllim bëllaj. Nuk e gjetë më kemi në shpresën. Vetëm, vetëm ty u dëtar. Pa albumin të familjar. Pa fotografin e Kur jenë fjallat e Hepsi, Hepsi nuk pënolet. Për një kohë shumë të shkurt, dy pika në Shqipëri, në Tiran, e pika radhës u hap në kompleksin Deli Orgji në Tiran, me një super ambient e me produkte ma fresh në herë. Shumë shpejt Hepsi ka me fillu edhe delivery, kështë që shqiptarët e Shqipënisë, Loçka Mona, borë një gati me porosit, tash veç Heps Fried Chicken. I Ardhani edhe Hepsit, rubrika Pullat e Robertit. A shkoni shpesh, a i vizitoni? S'ko më rrejt. Kjo veç janë isi me hungër. Ta janë të Mitrovicis prënor për t'kazin me po me thunë. A janë isi me Margaretën? Për respektojnë a musafirët. Margaret, po t'thirë doktori, po t'thët je... O, shtatë zonë. Pibika kjo, pibika... Me të pijet dentisti, prosa, e në këta për sene. Qaj është? Gjinekologi, Margaret, për shëndetit si a e mirë, ta shetina e që ka full me ty, kom me thonë, një është atë zonë, cili është reagimi? Se po shpejt. Qa mi të unë, në dhe të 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 vogër, si e shkrim lecim dënë, pare të një. Po, një së dhe djetë këmë që... Shtatë zonë. Alo? Balo? Po, Margareta. Urna? Gjinekologo? S'kom ljonë na i tërmen, di shkam falë. Kosh mëre, unë e shtatë zona. Se din kosh të. Unë e shtatë zona. O, valojnë. Ma analizat kujna. Po, getë gabim jeni. Më falë, po kush është baba, se s'peti. S'peti që pas nga me i shtatë zonën e. Më zgabë me fojtë i më ligë. Valojnë, gabim jeni. Po hajtë se unë e vijë dhe njëherë një kontrolë veç. Unë e shtatë zonë. A mune gjeni një qëta është me ditë? Djojnë. Që është djojnë, po dhe? Mujnë e katër, uanë, mujtë katër, ko këna. Më rasë barkë, s'ko ma sanë, kune të ushtru. Në që shpina që vërka. Ani, hajtë se i vinë kontrole, këshyre me njerë, sigurohëm. Po sa e di unë e si jam shtatë zonë. O, është djemë një gjeraj.
Gjergjaj? Po jo, besë unë e zera, e kam ku gjëzë e gabonin. Aj u guxha. Që ka një ka t'jën në rëpër përë. Hajtë dokë se i keva do musafir, mësë më merë koma shumë. Falemderit e mishtin e jetët. Hajtë, qam. Dhe është e mazës për une. Unë që sot sim që me nësë jetë, a me kej. A, më kështë përë. Hajtë e pro, që nash përshkujmë me... A te pysë ardhin? Ha, pysë ardhin. Se e poli sa shumë. Po, se patë qemë. Ka zi kushtë me tjerë. Ardhë, kuku. Je shku me knu për një ditlindje në Zvicër. Ajo qika që e ka ditlindje në ka thonë që kodi veshjes për ditlindje ka me qenë veç më bokserica. A pranën? Shka është po tira e, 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 shka ë Alo? Po ve po për rezervime kom numrin e Adit aty. Me... Ah, kodi veshjes. Ngom. S'po di dhe ashtë... A ka djem tjera aty? Ashtë të thonë bakserica, unë që kom. Mirdoni ju. E njeni dikon që... E pas ka një onë më dhe... Se i pikalzej pëses... Qashtë taj gjepi? A kom e kone dona? Ja se, për pura e dona për liju. Qëmë? Po jo vesh një numër ma të vëgjil ja merni, pro. Të rëmjehtit! I pas ka mirës në mundit. Po se kësh bërë shpesht, ka një tine. Jo se ta i bojnë. Bën, bre, bën. Pa pagun. So, bën, vim, po përqef, po pashta zoti vim, po përqef që qysh me qishë po marë zërë. S'po marë kur gjo, bro. Veq i kisha tu të robirë dhe ta se e duna ju ka thonë dëve ta klajn. O, në të qesin vokolin tënë, në të bujnë montaj e thotën teme. Duna të rria vlaz atë. Qka kemi për, kush kom jali zuqti? Jo që kështë e jam, jo. Ta që, lezu? Lezu, ti se këpi bjen këtina. A, ka me më lezu muna i kushtu. Kështë e jam, ja, që ka shtiri dhe t'ja shtë e jam, ja. Unë ku me t'lezu ti, po. Lezu ja Robertit njerë. Një kështë i ka bojë s'tu gjyde, ra. Po t'mi duon e pit, po t'u Robertin. Lezu një e vetë me vetë. Pyte mërë e vlo. Si në shkollë filloni. Robert, po t'u kipo onër që t'u ka rritë qika edhe u martu. Kur që është ti me nxesë dhe po dhe të tirë qiga, e po dhe të babi këmë bëhë frajerë. Qka i thuti? Telefoni. Një dhe të vijë. Aj, të shojmë, është të brendë. Ano. Ha, babë. Pashra zhuti ondër të këmë bëhë. Ta kësha bleje një kërë të rajtë në ondër. Të që lezu, po. Ta bleje një kërë. Frajerë? Dhe që ka bobit për e vugil dhe ti. Ka arun ti, ja? Ullo që kam ju, ke e modhja. E, ndrej shpe. Për ti dhe që tash be që ka bobit du dosh me mbu gjëshme. Për ti ku ke vënu, anin lëndër ku ke vënu, ti du dosh me mbu mëti, frerë. Merja numëri për gjithë shkati. A, shqiptar, bile! Ndrej qelja. Për se bre babë me drenicës. Ta rujt Bobi ty frajerin edhe trujt zotit ty, shola ju shkon mirë, që ki nëjë problem, tërë mirë dërën që kështë përmërit e kërë. Unë e më cënërë, unë e më cënërë, unë e më cënërë. Me të pëllët ma shdonis të hinë lëndër, o, së fanë. Hajt qika Bobit, së nxirime, hajt, urime zemra, mi shkoftë, mirë. Hajt, qao. Pasha, zotë më të nëva, pasha. Pasha, jazë, qështë të nërri. A të bëjmë edhe njerë, pak ma frezë. Ja, unë e prita që jarë, njerë. Qëta koshit ashtë? Hajt, bëne të vërti. Ojmë për mirë dojnë. Ardi për mirë dojnë. Ardi për mirë dojnë. Hajt, zotë në bo kytë. Ashtë, na kjerë, qështë. Jetë të flejt në gjumë, mirë dojnë e ka gjumë shumë keqë për ndryshe. Shumë për të mja prish gjumin. Qot, për të kesh për të mja prish gjumin. Për të qka? E së barët për të qka një, me do të edhe me di që është me mësupi gjumit. Ora 3 e natës. Për që më ja ka morë dorë, është mirë. Për që në mirë. Êshtë ora 3 e natës, në telefon për të tjerë një numër. Alo, mirëdën. Ta kom vidhë synthesizerin. Bone, bën, mo muzikë, ku për ty. Qka kemi thonë? Telefoni për të. 3 madhës të. 3 madhës të. Zajtiri shkoj.
Ni të bo muzikë, e prej këtë se durin, që aty? Nalo. Moshko, blo, se nuk e mërë si kërsnim, dhe i femë, nëse për në vërojnë, dhe për se mërë ti kërsnim. Fletë, që ku me konë të bonë të retë natës. Kënë e ke vjenë? Kusha dhe e, se jem të fletë, që musë më pega. Po, a të krymë të më e senë. Danë këtë dimë si Robert dhe me erë pëshorë të. Po ku i marrë me vjera, një e ma. Po jam kilo të i bojë të zërë, po jam kilo të i bojë të zërë. A një laptop të vogën e him të një kabak si të atjetë. Do, ma është një rrugës të gjeqe. Jo, në gjinja u dhe o, jo. Ma shalë. E, jeni konë fantastik. Jena knojtë. Ven edhe dilën tjetër. Jena gjirime të bra. Po, e, edhe bravo për Kongë. Edhe për pa fat edhe... Përgzime. Shumë mirë për këneshë, që të ngova dhe pak ma e dhe shumë. Ma shtë të porën në ndorë së në dike. A marë një gjatë dojë. Shumë mirë ishe. Edhe ma ta tjerë, ma të rëmurin. Shumë mirë dilën tjetër e që dile vjen mirë që një knoqë. Në të mirë i të shumë, dhja shumë. Ciao, ciao, ciao.